Universiteti i Vlorës nëpërmjet zyrës së projekteve që tashmë është riformatuar, është pjesëmarrës në shumë projekte të financuara nga Bashkimi Evropian. Bëhet fjalë për programet Erasmus IPA, Erasmus Plus. Rektori i Universitetit të Vlorës Roland Xhisi tha se këto programe realizohen në bazë të bashkëpunimeve me universitete të ndryshme të vendit anëtare të Bashkimit Evropian. Qëllimi i këtyre projekteve është tërheqja e fondeve të Bashkimit Evropian për t'i sjellë ato pranë Universitetit të Vlorës në funksion të realizimit jo vetëm të projekteve, por edhe ndërveprimeve akademike ndërmjet universiteteve. Sigurisht që sfera e projekteve është dhe sfera më e vështirë dhe në pikpamje të realizimit të fitimit të projekteve. Ne punojmë në përmjet zyres e projekteve, cila është riformatuar, dhe jemi në fillimet e një punet mirë dhe kemi marrë pjesë në shumë projekte të drejtuara dhe për të fituar në Bashkimin Evropian. Janë kryesisht fondet të Bashkimit Evropian, projekte të Bashkimit Evropian, programe Erasmus, programe IPA, programe Erasmus Plus, plus do me dhenë, në mënyrë që dhe kemi filluar do me thënë që ti ndjejmë frytet e kësaj punet të mirë, sigurisht që këto bashkangjitur edhe me marveshjet që ne kemi me disa universitete, me universitetin e Korfuzit, me universitetin e Kozencës, me universitetin me disa universitete në Hungari, Gjermani, Janin, e kështu me radhë, por edhe me disa universitete në Spanjë dhe në Portugali, ku në këto dytë fundit ne kemi disa pedagog që kanë shkuar post-doktoratur ose doktoratur, synojmë që në përmjet këtyre projekteve në i vetëm që të tërheqim fonde për t'i sjellë ato në universitet, që t'i shërbejnë pedagogëve në fushën e trajnimit të fitimit të ekspertizave, por dhe të lëvizjeve të njerëzve, të produkteve nga një universitet në universitetin tjetër, në mënyrë që universitetit të kthehet në një autoritet lokal dhe rajonal, përsa i përket diagnozave, ekspertizave në ekonomi, në kultur, në shëndetësi, në arsim, e kështu me radhë. Universiteti i Vlorës ka edhe një qendër të formimit profesional, një strukturë e riorganizuar dhe që sipas rektorit Xhisi, ka ardhur koha një ekspertize ndërkombëtare për rritjen dhe standardizimin në parametrat europian të funksionimit të tij. Ne kemi një qendër të fuqishme të ashtu quajtur që e quajmë lifelong learning, por tash disa muaj është në një emër tjetër që është në qendra e formimeve profesionale. Është një strukturë e vjetër, por që është riorganizuar, është bërë prej vitesh një punë e mirë në këtë aspekt, por ne kërkojmë një ekspertizë ndërkombëtare për ta çuar domethënë qendrën e formimit personale në një nivel evropian. Dhe për këtë arsye ne kemi kontaktuar me disa personalitete evropiane në këtë fushë që i kanë kushtuar karrierën e tyre dhe punës në fushën e mësimit në të vazhduar. Dhe të them që para disa ditësh ne kishim këtu një profesor zviceran nga një universitet gjerman, i cili domethënë kontaktoi me zyrën përkatëse dhe me njerëzit që punojnë tek zyra e qendrave të formimit profesional. Dhe ata kanë planifikuar disa strategji, disa plane strategjike, disa hapa, domethënë që universiteti ynë duhet të bëjë që të jetë komplementar me qendrat e formimeve profesionale të universiteteve europiane edhe më gjerë. Universiteti i Vlorës tashmë pjesë edhe e konferencave ballkanike më gjerë, synon në rritjen dhe integrimin e tij në nivelet institucionale europiane.